Çfarë Në qoftë se thamë? këto tre emra që tham, Laert, Egli edhe Rozana, aty e le. Jo, po, besoj që aty Egli del normalisht, mendoj që Egli kish dal, po që se ndodh që edhe Laerti me Valbonën, Ore, edhe po hapët një rrugë. A mor mos A se di ky çfarë rrugë Laerti është hap për Danjën? Danja finaliste, të njëjtën ku e ki Eglin potencialisht mundet me shku në finale, Rozana Radi, Gerta dhe Gjesti. Vetëm mashkull me qenë Gjestin djalë në finale. Edhe kjo mundet me ndodhë më djem, e beson? Po, Ore, di çfarë doja të diskutoja një çikun? Nëse janë pesë dëgjoj, finalista, do të thënë ti Laerti nuk e shef finale? Valla e mbal me që të ritëm, qëre, unë e Po e respektoj gjë mu. Laertin për Ai ritmin e ka gropere. grop. Po no, ndoshta them unë, ndoshta nga që është çik çuni i rroft kultura, edukata, njohuria që ka, më ndoshta Ka po dhe këtë them unë, pa, për Valbonën ai, ka dhe Valbonën që e pengon, edhe Valbona e pengon shumë atë sepse Pastaj, o Nuk Arbër, deri- e di po. qa, e di qa frike kam unë? Sepse mund të çojnë të dy në finale dhe Bonën dhe Laertin. Unë mendoj që çdo kështu e thonë, Duke unë qenë se mendoj janë një lojtar, duke qenë se janë një lojtar i vetëm në finale të shkojnë 6. Pra që mos t'i presin, Laert Bona quhet një lojtar. Po. Ke Rozanën 2, Gjestin 3. Unë mendoj diçka tjetër Meridian. Eglin edhe Zgjedhja që ka Sidin. zgjedhja që ka bu Gjesti.